Suicidin është një, më tepër është një betejë, është një luftë psikologjike dhe morale dhe shpirtërore, sesa një luftë fizike. Edhe pse je vërtet e raskapitur, është një smundje që dhe të shpërfytyron. Marrja e kortizonikëve, steroideve, deformimi fizik që të bëhet, pra jo vetëm që shton në peshë, ti shton kile, por ti ke enjtje dhe ke një fryrje deformuese. Pra humbet atë identitetin tënd fizik. Unë nuk shikohesha më në pasqyr, filluan të bien flokët. Unë kam humbur edhe 30% të flokëve, po thuajse. Ashtu. Po, tashti jam në një periudhë që është stopuar, po thuajse, dhe rënja. Kështu që do rikuperohet me trajtime, po nuk e kam këtë merak.